Tani do vim në një moment të veçantë. Si gjithmonë jam këtu në krah të këtij ekrani, do të vim tek atentatet. Imagjinojni filma, stërfilma, atentate, lloj dhe soj atentatesh, me kobure, pa kobure, me gur, me shigjetë, po prapë atentat quhet. Sot unë ju ftoj që të ndjekim së bashku Atentatin nga filmi Lulëkuqet mbi mure. Ë? E shikojmë bashkë. Atëherë regjia ju lutem. Ja, ky me biçikletë. Vjen ky tani, ai mbrapa kalon kastile. Ky shikon s'ka njeri. Tani shfaqet drejtori këtu para. Tak, del ai çerri i vogël thotë, doli, doli, doli. Në emër të popullit, ju dënoj me vdekje. Vajti për lesh drejtori. dhe ky ikën me vrap, dhe këtu s'ka asnjë njeri, asnjë qytetar, asnjë italian, as një nga këta tanë, hiç fare, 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 fare. E realizoi atentatin. Ë, atentati i bukur, ë? Ka që kemi tak tak me fjalë bravo, i lumtë atij anëtarit të njësitit gueril. Por ne kemi një atentat tjetër. Made in Portokalli. Ta ndjekim! Shënjestra shoku është si puna e asaj mizës që rri mbi mut. Po s'e vrave mizën, bo miza mut ty, a kupto? Edhe sot kam ardhur këtu se do vrasim bashkëpunëtorin e italianëve. Kryefashistin, Ai që i ka bërë mijëra dëme Shqipërisë, të famshmin dhe të vetmin, e që harrova emrin. A, po, Lefter, e, këtë e kam vra. A, drejtorin e shkollës, të tmerrshmin. Te rapi morena vascolare. O Loni. O felice. O Loni. Ore me goja. Felice. Nuk foli. A, rri aty. Se janë këta artista shumë çuditshëm, s'marrin vesh këta artista. Ciao Luigi. Ciao Super Mario. Ma tu non sei Luigi. As ti nuk je Super Mario Zogu, në mënyrë padiskutuar, a kupto? E përse keni ardhur? Sono arrivato a prendere Jace, che bel bambino, ma quanto mi piace. E mi dispiace per il tuo Jace. Gli ho fatto bucace. Do vazhdojmë dhe shumë kështu ne apo të qis ti tratrunë? A? A? Ha. A. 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 Në emër të popullit të dënoj me vde... E një sekondë. Sì, Beatrice, dimmi. No, Beatrice, no, non spaghetti, solo salsicce, Beatrice. Sì, sì, no. Sì, sì, no, no. Sì, no. Sì, no, no. O, Sinon! Urdhëro. Mbylle atë mu telefon. E scusa. Kam ardhur për të të vra. Dhe po thoja në emër të popullit. E, e një sekondë. Ça? Po jo popullit. Il popolo, ignorante. Në emër të popolo, unë të dënoj me... Stop, stop. Non il popolo, il popolo. Aha. Në emër të popolo shqiptar, unë të... Një sekondë. Popolo albanese, popolo italian. Në emër të dy popoleve që na kanë sjellë tu, na kanë sjellë. E një... Stop. Dy popole miq. Po, në emër të dy popoleve miq, bashkë me ato minoritete se na kanë ça kohën, na kanë ça. E një sekondë. Oh. Këto janë ato që thua ti para se të më vrasësh. Përfundimisht po. Kanë 100 vjet që funksionojnë, a kupto? Ja. E shumë e gjatë shoku, pa diskutim. Ashtu, ë, pa diskutim. Që ka gjatë, ë? Shumë e gjatë. Ti atentator je. Atentator jam. E di trapat e atentatorit ti. Pa diskutim, jo, s'i mbaj mend. E dëgjo këtu, hapi i parë, te punon 24 orë non stop për ditë diele bëjmë skonto. Për çfarë kishe llafin? Për kasetofonin. Për pistoletën ignorante të punon. Ah, 24 orë non stop për ditë diele nuk bëjmë skonto. E në qoftë se ti më vret mua me çfarë do të ikësh? Pa diskutim me katër fenershin tim. E wonderful, wonderful. I bukur, ë, më mend si sot kur e solla nga Belgjika, ishte i ri akull, shu, starë zi, ato atë shu pik plumbi, aty më ndalun ke Durrësi, aty më dy orë ai polici. E në nga qefi vuna sedilje sportive, llaska sportive, amortizator sportiv, i montova dhe i dashnore sportive. Tu ec qef tim, vjen njëri tap mbrapa, se nga më hiku ai pas. Po ky nga më hiku. Drejtore. Zogu. Ciu ciu. Vit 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 vit. E di unë si del ky. Se vajti shumë gjatë. Në emër të popullit të drejtë. Stop, stop. Një sekond. Të them? Ke dalë në fotografi? Çak çak. Maro. Dakord. Gati, merr frymë. Ha, qështu. Në emër të popullit të Stop, stop. Një sekond mos gjuaj. A je burrë, a s'je burrë, mër burri dheut. Jo, nuk jam burrë, jam gay, ja shiko. Oh, nuk kam më nerva, nuk kam më nerva, nuk duroj dot më. Oh. Eh. E zgjate shumë shoku. Natën e mirë. Udha çiklitarin, udha. Udha se do vdesë ky. A ke dhe shumë shoku? E një sekond, se është film i vështirë. Pa shnerë se fillo Formula 1 tash, a ke dhe shumë? Interesant, hera parë që vret. Duro. I kom shit i palë disqe atij Hamiltonit, du me pa. Ke dhe shumë? Të bukura. Pa. E daj. Ahu. Ja pra. Ah, sa mirë ta ka po. Ah, sa mirë ta ka. Meqë drejtori ka vdek, përfundimisht publicitet.